Pra do me thënë janë njërës të dyshimt? Po, e vërtet, ja ku janë ata të dy? A? Kjo foto që po shikoni është kapur nga kamrat e survjetimit para një muaj. Dhe me aq informacione sa ne kemi, njëri nga ata të dy është parë këtë rrotull në fshat, që kujdeset për një kuti të madhe. Ai që është i shkurtër duket si fëmijë, por ai tjetri duket i rritur. A mendoni se ata po planifikojnë diçka as pak të mirë? Unë nuk jam i sigurt, por ky është misioni ynë. Unë dua që ta zbuloni se çfarë ata po bëjnë. Gjoja parë është që do të bëni është të zbuloni identitetin e atij të shkurtrit. Në rregull. Thjesht na lër neve në dorë. Prit pak, Boruto. Ë? Kjo është një lojë patatina falës për 3 vjet. Kush do e fitoj këtë? Unë e di, kjo është një pjesë e një fushate reklamimi nga të gjitha dyqanet ushqimore. Faktikisht, ai tipi i shkurtër e la atë nga pas kur ishte këtë i rrotull. A mos ka ndonjë gjë të padrejtë pas kësaj skeme në lidhje me posterin promocional? Nuk dua që fshatarët të dinë gjë në lidhje me të dyshuarit, kështu që bëni më të mirën tuaj. Pra ky mision është në një moment kritik. Ne do të bëjmë më të mirën tonë. E kam fjallën për patetinat. Si është e mundur që nuk keni në një paku patetinash? Por faktikisht ne vetëm... Ju nuk keni asgjë. Dyqanit është shtuar. Do e zgjidhni ku tjetër punën time. Haroja, të më mirë le të shkojmë atje. Prit pak, a mos vallë xhaxhai ju do të vinë në qytet sot? Ai do të shikoj trajnimin në Shikaço, apo jo? Dua të them, mund të hash patatina në çdo kohë. Në asnjë mënyrë. Kur unë dua patetina, thjesht i dua tani. Më dëgjove mirë. Dhe mos më fol mua kështu. E urej vërtet shumë këtë. Paska patatina dhe ramen këtu, wow! Nëse fiton pjesët e lojës, merr falas për 3 vite gjithë këto gjëra. Shiko, unë thjesht dua disa patatina. Përveç kësaj, rregullat e lojës thonë që duhet jesh minoren, ose nuk fiton asgjë. Po në lidhje me trajnimin, mamaja jote mund të zemërohet sërish. Nuk më intereson ajo apo pjesa e lojës, unë thjesht dua të ha patatina në rregull. Wow! Ajo thjesht mendon vetëm për stomakun e saj. E po mirë atëherë, ne duhet ta ndihmojmë keshën ton për patatinat. Po, kështu mendoj. Dhe ky dyqan i paska shitur të gjitha? Si mund të ndodh kjo? Dua të them, mos është ndonjë rreng? Ndoshta me siguri ndonjëri më ka fiksim. Edhe do i ketë mbledhur të gjitha patatinat për të më dhënë mua. Hë? Boruto? Pra dhe ai po shikon për patatina? Thjesht sa për dieni, ti nuk e shanse kundër meje, Boruto. Ha? Qo? Dëgjo, unë jam një tip që nuk fiton do të kundër meje përsa i përket ushqimit. Unë jam një zonjush delikate, por mund të marrë në një patetin nëse ke, sigurisht. Dhe nëse ke një mal me patetina, mund ta konsideroj si diçka të sjellshme nga ana jote. Për çfarë po flet vëllë, Qo? Ha? Ai ka blerë gjitha të paku me patetina. Është ai tipi i shkurtër. Nuk mund ta lejoj që të ketë kaq shumë. Dua dhe unë disa. Harroje që do të largohesh. Seriozisht, unë e di këtë. Ë? Ë? Hey, mos ishte ai. Ai është Boruto. Ë? Hey. Ej, qo, qfarë po bënë? Unë dua disa paku me patetina, dhe që përsa! E shikoni, ka patetina! Boruto, sigurisht që ai është në një mision. Nuk mund të ndërhyrë. Për qfarë po flisni? Prit, le të shkojmë atje. Qfarë po bëni? Unë të kapam në mes të vendit. Boruto! Bukur, ti e gjete atë. Bëni kujdes, këta tipat janë shinobi. Shinobi? Kush jeti? Dhe çfarë po bën në fshatin ton? Po ja nuk do t'i përgjigjesh pyetjes ton, ha? Dhe unë do t'a detyroj që të përgjigjet. Ha? O, i është më brethlëndës. Unë mendoj se duhet ta marrë më seriozisht. Nuk ka mundësi. A mos valla i djalë ka planifikuar diçka për mua në lidhje me ato patetina?
Ha? E mrekullueshme. S'po ju besoj dot syve. Ata të dy e kanë përcaktuar fitoren e dashurisë time. Mega këtë! Ha! Sora da. Çfarë dreqin? Kjo është. Është një jutsu shpërthyese. Nuk ka mundësi. Rasengan. Jo, kjo është e tmerrshme. A mos vall, po biesh i patatinash këtu? Ai thjesht i ka paketuar me material të dobët, por pse valla i po përpiqet që t'ia mbathë? Edhe një herë tjetër! Tani sa po erdhi ai tjetri? Jutsu shpërthyes! Ha? Çfarë? Zoti Gjoshi? Për babi, unë mendova se ti ishe në një mision. Nuk është ashtu si ti mendon. Ti e shkam pa kohë që kam ardhur këtu. Pra atë herë, ti e ke mbrojtur këtë fëmijë që do të thotë ju të dy po bashkëpunoni që të bleni të gjitha patetina, hë? Pra do me thënë, ti do të më largosh dhe ti hash të gjitha ato patetina për veten? Ti e vërtet i keq. Jo, jo, nuk është ashtu si mendon. Ti e një baba vërtet i tmerrshëm. Jo, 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 thjesht vetëm prit pak, Qoqo. U bë shumë kopa të parë dhe kështu që unë doja që të haja patatinat me ty. Hmm? Por kush je ti në të vërtet? Ha? A mund ta gjesh? Ja mund! Wow, që nge ti, Gjagja? A i është Gjagja i hytë? Pra i nuk qenë ka një fëmi. A mund ta di se qëfar bëndodh? Ne thjesht i kemi keq kuptuar gjëra dhe kemi dalë në konkluzionet të gabuara. Mi është tërkon në hamarnu. Është një keq kuptim? E vërteta është se Gjoshi ishte në një mision dhe i tha Gjagjaj të Qoqos që ti blente të gjitha pakot e patatinave këtu në fshat. A kam të drejt? Sigurisht që po, u thjesht doja të haja pasi të përfundoja misionin tim. Dhe përveç kësaj është një problem që unë duhet të fitoj të gjitha pakot e patatinave për 3 vite. Dhe ja përse i më kërkoj një ndim të vogël, pavarësisht që unë bëra punën më të madhe, por shumë keq. Unë nuk gjeta as një pjesë të lojës, unë thjesht, po ja fuskot mërë burë. Qfarë është ka shqesharake? Por në atë lojë, lejon vetëm fëmijët, apo jo? Prit pak, ti dhe që pakot e patatinave do t'i hajin vetë, kjo nuk është as pak e këndshme dhe shumë e turpshme. Jo, jo, sigurisht që unë do t'i ndaj ato me ty, Qoqo. E di qfarë, të gjitha pakot e patatinave janë quar dëmë, shumë keqë. Eh? Po, eh? Përse kjo qesë është këtu? Oh, Rasengan! Merë këtë. Hë? Gjithë kjo nga tres, ndodhi për paku me patatina. Pra ti dhe baba i nuk keni pse të ngatroheni. Merë këtë. Pra ti pas ke djenja për mua pas të gjithash. Ha? Gjithsesi, po e marr këtë nga duart e tua. Faleminderit djali dashuruar. E po kjo është me të vërtet një humbje krejtësisht e kohës. Në fakt ke të drejtë. Unë ende nuk e pashtrenimin tuaj të Inoshika qot djema. Pas të gjithash, ne mund të hamdo një paku me patatina që i vodha pak më parë. E po ata me të vërtet i pëlqen shumë patatinat. Dhe unë kështu mendoj, por ato janë shumë të çuditshme. Ha, pra, kjo ishte një shaka dhe jo një mision. Ti mund ta marrësh pjesën e lojës, babi. Ha. Unë ka fituar vendin dhe dytë edicionit të një bitor që ka shumë produkte të ndryshme. Bronica, kërë pasiqere dhe patetina në shirë çokolade. Unë janë dolla! Unë janë dolla! Unë fitova! Po! Gjosh i fituesi! Gjosh i fituesi! Babi nuk është dhe kaq i këndshëm. Po! Shpresoj që të bëhet më i këndshëm. Në fakt, po! Cilor di shtatë? Nuk ka mundësi unë humba sërish. Në regull.
Unë do ta fitoj pjesën e lojës që të kem për 3 vite falas vetëm ramen.